Të rinjtë të cilët jetojnë në shtetet të ndotur janë më shumë të riskuar që të preken nga sëmundjet psikike. Në këtë përfundim ka arritur një studim i fundit britanik. Për herë të parë shkencëtarët kanë bërë lidhjen mes ajrit të ndotur, zhvillimit të paranojave dhe dëgjimit të zërave të këtë rinjtë. Lidhja vjojt ishte prezente dhe ku në studim morën faktorë të tjerë si droga apo faktor socioekonomik. Shkencëtarët shprehen se ndikimi që ndotja ka në psikozën e të rinjve duhet të jetë një urgjencë shëndetësore. Për më tepër, duke patur parasysh dhe parashikime se duke nisur nga viti 2050, më shumë se 70% e popullsisë në botë do të jetojë në qytete. Në një studim të parë, morën në analizë 2232 fëmijë britanik, të cilët u vrojtuan deri në moshën 18 vjeçare. Ata ju përgjigjën pyetjeve nëse dëgjonin zëra apo jo. U pa se eksperiencat psikotike ishin më të zakonshme në zonat urbane. Sipas kërkimeve, njerëzit që jetojnë në qytete janë më të ekspozuar ndaj dioksidit të azotit i shkaktuar nga automjetet. Ekspertët shprehin se gjitet e tyre tregojnë se ajri i ndotur mund të jetë një faktor kontribues në lidhjen mes të jetuarit në qytet dhe eksperiencave psikotike. Supozohet se truri mund të ndikohet direkt nga ajri i ndotur. Specialistët këshillojnë se jetuarit në vende të pastra do t'i ndihmojë njerëzit të qëndrojnë larg sëmundjeve mendore.